Në qoftë se mund të quhemi neve heronj, kur jemi bashkëfajtorë të gjithë. Unë nuk dua t'i bie shumë gjatë, se duke dëgjuar fjalimet e gjata filloja të acarohesh dhe mund të acarohem dhe me veten, a kupton? Unë nuk jam për qeveri teknike, pika parë, jam për një grevë radikale në thonjza mbi, si thua, në kushtet më ekstreme brenda ligjshmërisë. Ne nuk jemi për të prekur armët, sepse jemi konservator demokrat, por duhet me kalu në fazën më ekstreme në një shtet që nuk ekziston fare institucioni. Ftesa ime është për gjithë deputetët e opozitës ta nisin me gjithë familjarët e tyre që të krijojnë frymën të vim gjithë nga pas. Dalim në shesh, të mbajmë fjalime, të pim kafe, të ikim në shtëpi, Rama rri dhe 100 vjet tjera. Ajo që tha doktor Berisha që ne o kemi negociuar partive të vogla, por ata që bëjnë opozitën e opozitës janë pateritë e Ramës. Po doktor, ky është një variabël në shkenca politike, po variabli tjetër është që edhe opozita e madhe nuk po bën mjaftueshëm për të qenë njohëse që ti përthithi të gjithë. Pra, ka një postulat, ose faji është i dyja palëve, ose faji është jetim. Meqenëse faji është jetim, siç tha Flori, prandaj jemi të gjithë këtu se nuk ka bërë asnjëri nga neve mjaftueshëm. Me këtë kod elektoral do gënjejmë veten në rastin më ekstrem, nëse futemi me këtë kod elektoral e të pretendojmë që peshku të ngjisi pemën. Pra, duhet të ishi pa logjikshëm të vesh me këtë lloj kodi elektoral. Dhe te kodi elektoral po prap kemi faj të gjithë si opozit, kur po fus veten këtu që kam pompuar PR, imagjinoj juve që keni marrë vendime, e kemi dorëzuar vetë me atë kod elektoral pushtetin, sepse ky kod elektoral të lën në opozitë. E treta dhe e fundit për mua, se s'dua t'ju lodh, është perceptimi publik. Perceptimi publik, duam apo s'duam neve, nëse jeni të huajsuar nga qytetarët, më vjen keq për juve, po perceptimi publik është një pjesë e mirë e opozitës është e kapur me Edi Ramën. Kemi mundësinë me greva, me të gjitha, të ngrem frymën, ti tregojmë që nuk jemi dhe po hidhet balt mes nesh. Do të thënë, në kohë krizash mendohen dhe duhet të bëhen veprime shumë të prera. Pra, Aleksandri po të kishte menduar që të zgjidhte nyjën gordiane, nuk do kishte nxjerr shpatën që ta priste dhe të fitonte të gjithë pasurinë që fitoi. Shumë faleminderit. A ka mundësi të lutem? A ka mundësi të flas pak, lutem? Jo, do i japim përparësi të tjerëve, jo partive. A ka mundësi të flasim? A ka mundësi të flasim? Ju lutem, kush ka për të folur tjetër ndonjë gjë për të shtuar, sepse shumë, sepse janë thënë disa kele, po, të lutem. Mundem? Po, vetëm shumë shkurt, nuk dua që t'ju marrë shumë kohë. Unë jam Denisa Kele, jam pedagoge në Fakultetin e Teknologjisë Informacionit. Së pari falënderimi doktor për ftesën, e vlerësoj shumë. Në fjalimin tuaj hyrës, dëgjova që një ndër aspektet apo një ndër fokusi kryesor i qeverisë Rama të paktën në vitin 2025 ka qenë digitalizimi dhe e-qeverisja. Dhe praktikisht në digitalizim të e-qeverisje kemi një rritje të fondit prej 60%. Ajo që unë propozoj është që tashmë kemi kuptuar që politika sot nuk funksionon dhe nuk bëhet vetëm me fjalë, por bëhet me teknologji, bëhet me algoritme, dhe kjo është rrezikshmëria më e madhe. Rrezikshmëria e madhe është që në momentin që ne nuk kemi kontroll politik dhe nuk kemi përgjegjshmëri demokratike për të gjithë të digitalizim, gjendemi anemik përballë një situate dhe përballë vjedhjeve digjitale në këtë kohë moderne. Propozimi im pa u zgjatur, doktor Berisha, është krijimi i një departamenti teknologjik dhe të inteligjencës artificiale pranë opozitës, Partisë Demokratike, për arsye fillimisht kontrolli dhe ndoshta auditimi politik i të gjithë teknologjisë së qeverisjes që neve tashmë kemi në pushtet, për t'i treguar qytetarëve të gjithë paqartësitë digjitale që ata kanë, të gjithë tenderat që tashmë janë duke u vjedhur në një lloj forme për këtë qeverisje në vazhdim, pra kemi një buxhet të shtuar mbi 20 milion euro këtë vit vetëm për inteligjencën artificiale dhe është totalisht e paqartë. Ajo që unë sugjeroj është krijimi i këtij departamenti për auditim fillimisht, por edhe për një ndërtim alternative që juve t'i tregoni qytetarëve se çfarë do të thotë transparenca teknologjike. Dhe tjetra, mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që Partia Demokratike dhe opozita të jetë tashmë e përgatitur teknologjikisht në momentin që nesër do vijë në pushtet. Pra pushteti nuk mund të na gjejë duke improvizuar teknologjinë. Kaq kisha, faleminderit. Përshëndetje. Me që të gjithë kemi konverguar në një mendim që është protesta popullore ajo që do ta rrëzojë këtë regjim. Unë vi nga Durrësi. Në Durrës dje ishte një protestë. Protestë sepse Durrësi u përmbyt. Fatkeqësisht i përmbytur dy herë brenda një viti. Durrësi që akoma nuk ka marrë veten nga dëmet e tërmetit, dëmet në banesa, dëmet në biznese të qytetarëve të Durrësit. Durrësi ku jo vetëm durrsakët e ri, ata të Durrësit të ri, por u përmbytën kësaj radhe dhe durrsakët e vjetër, për shkak të abuzimit të rëndë, të mosmirëmbajtjes së rrjetit të kanalizimeve ekzistuese dhe të abuzimit që tha profesor Berisha me hidrovorin e ri që u bë, por që nuk qe fare funksional. U përmbys i gjithë Durrësi nga uji, por në fakt në Durrës ka kohë që përmbytja ka filluar me varfërinë ekstreme, me ikjen masive të rinisë dhe përveç Durrësit të ri duhet kërkohet të shkatërrohet dhe Durrësi i vjetër. Durrësi i vjetër kërkohet të shkatërrohet nëpërmjet projektit TID, një projekt i cili në mënyrë të dhunshme kërkon të shkatërrojë zemrën e Durrësit në interes të mafias së ndërtimit, të marrë zemrën e Durrësit, ta shkatërrojë në emër të rivitalizimit me zona të gjelbëruara. Në fakt, për ironinë e fatit, aty ku ka pas gjelbërim në Durrës është ndërtuar, kërkohet të shkatërrohet zona e vjetër rreth amfiteatrit që të rivitalizohet në thonjza, duke ua marrë dhunshëm pronën pa asnjë kontratë banorëve të vjetër të Durrësit, pronë e trashëguar në breza, dhe që më pas dihet që ajo do shkojë tek mafia e ndërtimit, se nuk po bëhet për interesat e lulishteve. Ndërkohë, thash pjesa tjetër e përmbytur dy herë brenda vitit, që nuk s'ka marrë akoma kompensimet e përmbytjes së parë, tashmë po shkon drejt shkatërrimit total të bizneseve, ato që kanë biznese apo të banesave. Dhe siç e tha profesor Berisha, është zonë kënete, aty po s'u vu dorë, ajo do shkojë vërtet drejt rrënimit total të gjithë investimit, të gjithë mundit të këtyre banorëve. Dje ata u ngritën protestë. Ne ishim bashkë me ata. Ajo që duhet bëjmë është mos e ndalim protestën. Këtë zemëratë popullore, ne ta kthejmë vërtet në një uragan. Ne t'i japim atyre shpresën dhe besimin që ne gjithë opozita, jo vetëm PD-ja që pa diskutim është kryesore e opozitës, po që të gjithë nuk ka vend për ndarje, duhet bëjmë këtë frontin që shumë mirë që profesor Berisha bashkë me të gjithë të tjerët të opozitës e thirrën sot. Ato frontin e përbashkët, opozitë është populli tash, nuk janë vetëm partitë e opozitës. Partitë e opozitës kanë detyrimin moral, detyrimin qytetar, të rrimë pranë njerëzve, çdo ditë aty në protestë me familjarët e tyre dhe mundësisht të takojmë derë më derë çdo person dhe t'ia bëjmë qartë që kjo qeveri do rrëzohet duke u shtu ky uragani jonë i protestave, i zemratës. Ne tash është koha e protestave, ne kjo është sakrifica që duhet bëjmë, bashkë me familjarët tanë. Aty në protestë çdo ditë. A u frymë mundes, mos e ndalim frymën e protestës. Ju faleminderit. Faleminderit. Kemi parasysh që kjo u tha dhe gjërat që janë thënë s'ka nevojë të. Le kam një propozim, të lutem. Po, Vetëm propozim, asgjë tjetër. Një fjali. Po, një fjali pra. Propozimi një fjali është. E para du të uroj profesor doktorin e shkencave, liderin tonë historik, Sali Berisha, se këtu tha që ne nuk kemi marrëdhënie diplomatike. Ne kemi këtu nën presidentin e partive të qendrës, të qendrës djathtë deri te konservatorët. Pra kjo nuk ka sens. E dyta, i nderuar doktor Berisha, nëse më lejon dhe kolegët e mi këtu, unë mendoj ne si parti politike të mos flasim sot për të bërë një takim tjetër kur ta organizojë Po, Partia pikërisht. Demokratike si partia më e madhe administrative opozitare me 13 vite pushtet. Faleminderit. Faleminderit shumë. Okej, mua më quajnë Edmond Çata dhe jam një qytetar i Tiranës, doktor i shkencave politike, doktoruar në.